Çüçü. Bir şey konmaya ne pas kamara? Sıfadı yeme cümle yer. Ha? Vallahi o yüzden mal tüy bine de koş kabo. Pırmara pazı bu. Eper mal kesmet şahe çatlıyız. Bob. Sad dola pak në përgatën. Po. Edhe tu u kthy te udha e malit. E zati ta Ramadanin. Që Ramadanin? Po a fule me ta? Po fula bo, po. E kobra e një fare nati me ty. Kur se di pse? O vallahi edhe unë e di se e ka ati nati, po asun se di pse. Nuk e di. Edhe bob, që kam që diti, pushken e gjemës e kish pas me veti. Qysh pushken e gjemës? Ramadani me pushë gjemës, ha? Po de? E ku shkoj kja, mujte me di. Tha, po shkoj tha me dorzun milici. Shpend, që kjo kris nuk mu do ke mirë. A mujte me di t'ka erdhë? Po më duke ta nejpe i moli, bob. Unë po thëm që nuk ke kris me mirë, shpend. Pajt bre bob, se na i gjuhetara, ka gjuna i kush për qefa. Jo, bre bir, nuk o rend gjuhetari tash. Se unë e krisma të pushke si një mirë, po e të shkojmë që a nejku një pushka, ec. Asha zëti, po më të këtë së rëgë a lisin. Jo t'i vese pas në rëgë. Ejo, Dan, ejo. Pas ka njës me ta hutë syni. Po s'ki i faj typen se ka gjemët e s'ke gjuti me pushkë. Se gole një fëshek si kësi s'ke. Te e që më zvanë një na. Shpend, bjerit i qanë hej, unë po hik njëna, hajt! Delim për balë, e mos më shef si grua keqe. Bat! Bat, qa po bat? Më gjojti dikush. A mujte me dit kush? Nuk e di, po nuk ka me pështu. Në ta kësyri varën, pak. Jo, jo. Së më ka prej knashtë. Hajde. Jo mësu une me këso varësh edhe matrona. Hajde, pështetë për mirë. Jo, nuk për pështetëna. Hajde. Thank you.
se bra bacungjën. Shtraju po i plumin dore ki. Jo, azem, po qëfar plumi. Pa i përshëtu më ka rrugë. Sen t'y bënë më ka gjithë. Vallohi ka një herë po me nëjë mërë bacë, ti ishe ka një le me këmishë. Sa e sa herë t'kanë morë në thumë, e kanë doshtë me t'hjek për i kësoj bute, po plumi hosmit s'ta kalon shajë. Azem, njeri në drejtë, as plumi se rrugë. Jam t'u evra menë në fortë kush ka mujtë me konë. Nuk duhet mu gutë, azem. Kush do që ju konë, me pa doshtë, besoj që më kish vra. Pra ka herë po më shkon me një, bëva kia më ka gju, ka thonë bajegi që në të di që jam në shaj. Marë me thonë drejten, dikun po më shkon me një, po... Ku ashtu, edhe të kush? Valoj, bacë, po të kalëzoj ku. Bashtë të Ramadani. Ramadani? Po bashkë Ramadani. Ka herë dhe unë dhe që të, më ranë së një Ramadani. Me një pushë në kra. Që. Ramadani me pushë në kra. Jo, brazem. Po i nasen me Ramadani në s'këna post kiqë. Nuk e ka një ovë ditë, ju më zatejt me ta, këna bo muhabet knaqim. Që besa a i ko gjamote e ka një faridhnimi me mu, e unë kur nuk e këm ditë pse. Azem, nuk duhet mu gutë. Edhe një duhet me ditë. Që na jena në sytë u gjëmetit. E plumët munën më në orë pe këta në onë. E mërë bacë, po, kur nuk i djetë. Se ka një herë, lakmija ti që rënë sytë, e ta prish menën. E po, këtu ki drejtë. Aj që jo me dy ftyra, pe ti pritët gjithshka. Shëlla Ilja se vallohu e bëllë mërzim ka orë që më kam po holkën e përkatën me pushëzimes. Që? Hajti, një vend se me mojtë krytë në altë, që ta ka besuzet një atë punë, ti... Po nuk është aja punë që mu livdu di shka me to o beqë. E paret danë, paret kur piti e vgjima. Nuk po të vje mërzi, jo? Po ko që gjatë amlo po duken? Po që besë? Besa, ka njëherë paret nuk e në kurgjohë. Qka ta bojnë fjallit? E pse kur s'ka i në udhën? Ka shkoj u dhe s'mallit me pushk, e po është atë djollin e azejmet. E dhe? I në rrëva dhe lofe me ta. Paj, kur gjë nuk o ma në ryshe se azejmi? Ajsh, në s'ma shte në rrumbin. Ne i se veç, se po vinte me shteri. Desa. Po s'li pana për krejtë shpine që ku gjitha. Ti njëri, deshta me full, diçka me ty se edhe po mduket në qire këke pak si në qef. Hajde, hajde, kufte. Mas pari, po du me t'lip folje për dritën. Se po mduket i këmron qafa se qike pa faj. E, kështu është mirë. Kështu bon. Folj qka ki me thonë. Po du me full për skenerin. Për skenerin? Dhe që ka ta pas ka nxanë udhën tash skeneri? Ja, bre skenerin nuk është që janë nxanë udhën dikujna veç. Edhe është djali mire, jurt, po kisha thonë që vakti ardhë me feju. Për që është djali mire, di jone? A ma punturës është heqë. E për me feju, mas përri do t'mja gjithë nusën. Që besa dhe nusën ja këm gjithë, edhe fërt ma mërë menja që kom e të pëlqy. Hajde, hajli kuftë, ku ashtu? Qiken e zënunit besën. Qka je bre të full? Kur gjo kesh nuk na bjen,
as neve as atyne. Bileva det e bënëm laf, as nuk i keni gjokut e as të fisit, që besa dhe ju shuk të maqëm, ta shboni edhe meq. Pasha zote, kur s'ko këna kujtu për qik Zenunit? Ja, ti s'ki qa kujtu është, po veq e kope merë një kilë shqeqere drejtët e Zenuni. Ty be dy lofës t'i banë. Nuk është që s'pon pëlqen kjo farpune. Ama një heri kom do pun tjera mi kry. Vesh në gëm kënej. Asë një fjoll me kërkon a mërë vesh. Hegjë dertë më se boj se me kërkon s'fulli, veq e menova që na kesh ra mirë dy porve. Ti njeri, po që na pi kry do pun që të mrana në shpe. Hajt, hajt. Hajt se flosim apet. Nisa Tahir? Hajde Shmet. Qështë je? Mirë. A fjeta po shuve heqa? Po më rëbol mirë, po he, me t'kallzu i seri. Ju mronë me letash me Fatimen. S'po kryhet, na borë nuk pëm lenë me dorë. Jo se t'gjona i sen. Jo vre, Nisa Tahir. Lesë me rojtë furta jeti. E më rë Shmet. Gjithmonë ja kumë poska sa vetë. Pritës. Atyne që e gjujnë gurin, e më shefin dorë. Sa ata që më kanë dalë për bolë, hashra zotin, nuk e kumbohë e sopë për njeri. Shqyër që i ligo, asë në thëmë nuk din me morë mirë. I dri dhe dora. Shpend. Edhe kësi hovë një mëjë zoti. E pështova pa një therë në komë. Po, më së të harroj, këqë në gjepë cetërës që tu e merë një letë. Letër? Po letër. Kushtë të raja? Ma ka dhonë ajo Mesa, motra sherifit, Aferdita, që kesh atë natë me nejtë. E më tha, jepja djallit dajsa zemë, shpendit. Jo, këshur mrena, mrena. E qaj. Shpend, si i, si është hana, a jetja edhe krejdoj të nej. Jem i gzu shumë që ka arda e ta her me nejt, u qmallëm edhe u knaqëm lafe muhabet. Ka ku që nuk jemi pa, u gzova shumë kër nga kalzej doja që jeni të organizu për protesta e demonstrata. Jam shumë e lumtur që jam mesa juve, kam një kërkes për ty. Në kofë se mundësh me arë një ditë e na, me folë me mu edhe me Bacin Sherif, se jam shumë e interesune edhe unë mu bashkan gjitë në levizje. Pres me padure me ju pa, të fala krejdojve. E, qka pas ka qkru? Po dhe i ka me bo lavë diqka me mu për organizim. Po më dash ka me shku këtë djetë. A një shko, veç, rruju kujdes. Re, re, më sësë. Zënona u ljoze? Jo, bre, së ljoze. Qka s'po bohën ditë sotit? Qka ashtu? E zateta njonin të katunit. Tha, ke një qka u bohën dje, tha shio, vëllohi. Dë kris ma në malë, tha jën një. Edhe, tha masa nej, pësha azejmin me gjithë djallë, të ingojt në drejtim të malin. Qyqë janë mos i ka bo vakina i sen shpendin? Qe këshërën. Sen si gjonë ata, ja, hiq mos e tëtë. E ani qka ish bo, pra? Tahirin e Bereshve e kishin plagos.
E kush pas ka mujt me konse? Ku është spedija sune? Po, një unë pedi. Kur je kesh me hyqymet, taksrautit pret. Pse më rënjëri po thu kështu? Edhe ty t'kam pas rrejt e u dhe e malit, pa i pas bërgj kujt. Qërë kje. Më kanë rej veç për i noti. Se përnoj të tukën ta me i këshyri punë të mija. E këta berisht, e jënë kesh me hyqymet, e për qëta s'kom qefe me i bo me që hiqa ta. Valla halja ka nuk e kom një të fol keq për ta. Veç ti po man huj, pa kur gjë. Se azimit ka dal hake shbal. Apo, a, ti po më ka të zërnë mu. Leja të lofë, Valla hile. Ku ma qika? Qa ty mrena, ku ka me konë. Edhe kjo gjithë e pagoju konë e shkrita. Po ti nuk jetu e lona sytë, Miqil. E për qita, kur di e këto mli, i frinë kosit. Edhe i din zënë unë i punë të veta, heq më së bo marakti. Po shëja në herë këtë rëpë, oj nonë. Së kolla e irdha. Ha, djali. Shë nonë. A më në irdha. Irdha. Selam të ka bodeja qërem. A, faliminar. Qësh ishen ata? Po mirë ishen. Po, te di shka i të mudoke mërzishme. Qka e zbe? Qka ki? Kurgjë, ja, kurgjë. Mësi e pa qef? Ja, mirë, ja, mon, mirë, veç, Tahiri. Qka u bu me babën? Ku është aj? Nud, është edhe shpendi me ta. Po që ka bu va kjoj nonë, se më shashtrise? O, djali em, djetë u këthy të u dhe malit, dikush e ka gjumë për vra. Jo, bre, ishala, që e të thonoj nonë? O, djali em, krysurja ka pështu. Tash është mirë, u plagu pak, po mirë është mirë, ose bo marak. E u bre, e po që nuk je mirë. Po shkoj nalt. Ani djollion, se që po vijet dhane. Vo, gje bo! Vo, hajde Sadik, hajde! A je bursi? A je qështë je? Hajde japja. A ta murmenja mund gjitë katun, ha? A, jërda me të pose ku për nën. Edhe me ta prukit ka qep shtrenten. E, bëfshaj. Tjera herë fshije, mëse le pa fshi, se të nryshket e sens dëvyn. E fshin e o konë, Sadik? Valla, e fshin e heq. Po këqër mos ke gjumë me tonë për qef, apo në jokë. O, valohi, edhe kur gjuj me tonë e adho beqës, e pastrën e bën vizlime bën. Unë nuk di ma shumë, veç e fshime nuk i shkonë. Këqëre vetë. E, o, bre, Sadik, më bënë e marak. Pasha, zote. Pasha, zote, pa fshiko, ka? Nejse. Uaj drit, uaj qika jam, e nga brekaj kofe se m'ka orëshu që i maj miri. Hajtë se interesuona për këtë farë punë une. Po ti qka i ki punë? Nuk po di halo, po thujnë se kanë mi pru një komandant tjetër. Hajde, a është i juni, a i atyne? Po tonë të otë gjala gjim. Mëre po të veti. A o shqiptar a sërbë? As vetë nuk po di halo, po qa ka lidhje kënë. Qysh më qa ka lidhje? Na sa ma shpejt do të me këshyrë me morë vesh. Kush është aj? E më uafru me to. Letë vjenë mërë kush dunë, kovë se onë nuk jam mo. Qërë Sadik. Po, mirë.
Falemin. Ka njëherë je kogja i këthjelt. A ka njëherë barkun ma plos. Po pse o gjim? Ti na duhesh veç kuri aty mrena. Se boni me të jashtë. Nuk ki vleft msa do apo nga të shkyme. Po më rënën o gjim. A pe din që po flet? Unë jam të edit fort mirë që kem të thonë. Po ti nuk je të edit që ka je të bon. E që ka me bon o gjim? Mas pari, pije kafen se të ftëf. E mos këqyr me shtin brinat, edhe me atë komandantin e ri që t'vjen. Tybe, me sy nuk muj mi po. Mos u gotë, Asadik, mos u gotë. Ti veç o më gonë mu, nuk t'bjen keq. Ani, brani, veç mos e arat letrën që ta kanë prut të progu i shpis. Për që ta e po ta lafa dit, atë punën me ty. A ke harrua? Jo, bre, nuk kom harru. E mirë pra, që thujnë, me një guri, i vrojmë dy zëj. Kanë me në livdu edhe ju që meti edhe mi leti. Ishalla, bre, ishalla. Po atë turnin e dragonit a e ki halo. Qka o po me të? Po pres deri sa të vjena i komandant i ri. Aha. A mund është dyqysh me abone, mës me zbatuar atë urdhën. Vallohet gjem këtë gjashtirë është. Nese, nese. Kof që mund është mirë, që s'mun është, s'ki qka me bo. Hajde nun. Bis, këtë gjashon përrin mrena. Por dohet me punu na i sen dal, edhe ashtu baba s'dën në pashën për jashtë. Diçka këto kove të fundit ka gjë shumë për rënmenime. A të nëmë kalzu qka ki? Non, s'ti sa herë kam dyrsht me të thonë, po... Po qka i besë, falë, me mu më nësh me folë shlirë. Me folë po të urnëm për e të fatë edhe mu si janës. Jo i shalla, se zemra më ka shkrymu për i mërzi sajnë. Po në është i brenon, është njërë me ditë edhe ti edhe baba. Po qka është i besë? Non, unë pëdu një djallë. Uf, sy të që rrofshin. Po kush është aja, ku e njoftove, ku e pove? Qërë bre, as me ty nuk moj me folë shlirë. Jo, ja nise ta shqo lafin deri në fonë. Kush është aj? Ajo është së gulli. Djalli ta hirit bërëshve. Jo i shalla, po që shtipi u sora metë bashkë qatëse? E mëjnon, zërë nësë po të vetëke. Qyqja ti për veti. E mjera onë për ty. E pse mëjnon për më të kështu? Po dhe baba do të me na vetë në jernive. E mëjtë qyqe. Aj hala nuk u pajtu me azime për hanën. Tasht edhe ti. E qysh me i kalzun babës tonë tasht? Non. Unë e të kalzova ty. E ti ndash në kalzoj babës, ndash më si kalzoj. E mëjtë bi. Po kishe ta në kohën shpeje konë. Minova që bilet ti kime në kuptu. Më i bi. Bob. Hajde shpen. Qysh ish baci? Nuk është keq. Shqyr ka pështu veç. Qka veç? Dikush do të më përgjigj për atë plëm, Bob. Po shpen. Dikush do të më përgjigj, po kush se? Kërkush ma përpara se Ramadani. Nuk banë më gutë shpen. E qka në kofë se nuk është Ramadani? Bob, unë jam i sigur që ajo është. Jo bre birë se kur gjo të kese nuk i kena bo. Bile boci kur gjo kese me to s'ka pas. Edhe nga mirë që apo thëmë. Ruse ga bën e bën diska pa izën temë. Kalzaj edhe së kullit. Ani, Bob, ani. Unë e po du me dalë dhe në katu, ne po këshyri mos po marrë vesh diska. A u morëm vesh?
Ripa ka sa vetë, bo. O, beq! Zëtni? A të mu shi qaj? Ja, ja, s'pëndu veç. Hajde pak shtë. Zëtni, a ljude? Ja, ka pak. Qysh po shka puna? Apo ka punit? Ha, fort, fort mirë, zëtni. Po ka me shtërën qajture për marak të zotit. Po, që besat. Po, zëtni, jonë kujtu ollë e diqka. Hajde, Likov, qka shto? Mi morë edhe pak sen dhe mishtinjen, për mishit, me bo diqysh sukur han. Po... Po që farë se në shobej që ka me shitu? Po je... Loma, fenera, gaz, kryp, shiqer, që si zene. Valohi mirë, ko ke kujtu? Po shë zotin, holko për lypin zëtni. Po që besa. Ja, valohi, ko ke kujtu mirë. Po, ti edhe zëtni se... Unë e gjithë këmë shyrë, ju veç me ta ru pasonin. Po edhe me ta rritë. Po që bis? E valohi edhe për që ta ke kulut ko gjakate une. Po... Nisa me të vej diqka. Folë zotni? Qysho po pushka jane, ma promi sadiku, e me kon pafshi. Valohi zotni, une nuk po disha kur gjon për këtë pun. Nejse, nejse. Edhe diqka tjetër me të vejtë. Hajde. Allah i len këta bereshtë. Apo vina i herë këtu në qajtore me piqaj. Allah i lekor. Ah, i natin e thiju të kanë ata. Mare për a farpune s'pe, më është pëse zvin, po... E kam një farpune me azemin. E s'po di që shmi a boha me shku të shpija që ka me boha. E... Që ka ki punë zët një a ba me ditë? Ja, valla zbën me ditë. Njëherë për njëherë nuk bën me ditë, po... A ti qka? Përshkajte azejmi. Përshkajte azejmi se e kom një farë më abeti. U, mërëshko? Që që? Po, ku merë azejmi? Me posë në bërgjemen se? Ha, hi! Ani se përshkaj për. Hajde, zëj. Hajde. Hajde Sadike, kako si? Mirë jam. Kush je ti, a bon me dit? Ja sam Milan, tash po jam këtu shef glavni. Aha, kështë dragone në kanë bon shef? Ma kak i dragan bre, haj po është pijanica.
Ta shumë këtu po jam. Sedi, Sadike, sedi. Qka po ka reja këtu, Sadike? Por nesën për bastisje të armëve. Kush ka dhonë këta në rezenje? Dragani e kanë nënshkrua. Ani, pse nuk po kryin që ta puna jotja, Sadike? Kom prit deri sa të vje shefi ri. A qka kime prit, bre? Dëzhava është dëzhava. A, nashta po dhimën ty që ta shqiptari, a? Qashtu është? Unë jam këtu për me respektu e ligjin. E ligjë është i njejt për tonë ta që e tujnë këtu. E armë, pale e kanë me siguri edhe tjirë. Ju vetë shqiptarët. Ma kush po të vetë ty? Qata shqiptara po janë ne priatel. Qata po dojnë me prish nashu zemlju Serbiju, Jugoslaviju. Ata janë pak. Nuk janë shumit. Slushaj, Sadike. Ti po kujton që Milan nuk po din kur gjo. Nuk me nëva ashtu. Dosta, dosta. Nesra po shkojna une me ty, edhe po vjen milicia, edhe po shkojna te qato shpia që po kina regjenja. Uredu? Ani Milan, ani. Hajde, tash ik, idi pusho bonugati për Nesra. Tahir, ku po shkon, pse bre nuk nejt e mrena, së kojt pse bre gjolli e me le. Hajt bre non, se nuk o qësht lekshtë. Dhe, i furdës baba, ja kam lakmi. O, po du me dal pak në dil, në të mro kera se po du më trenu mrena. Edhe balt luti azemi me qu do doktori, po kosh qështë ta shkrin mene nuk ka. Për çka të doktori? Po qfar doktori o i gru? Pa i kjo farë plage, si me më hongër blejt, a bili vesh se ko marrë. E, a dini gjonë për azemin, a është aty? Jo, nuk është. Shpendi tha ka dolën ka tonë. Keq kini bo që e kini la me shku. Po ja kam ko gja kasa vetë, mos po bë fjallë me nëjkanë. Jo, bre nuk bën azemi fjallë, nuk është i gotë shumë azemi. Mos po bë marak. Valla nuk ho fajë. Me pjagos njeri 90 vetë. Pa pigari hak, zdi shka e thëmë kësaj pune. Po, veç edhe me ra njerit në qafë për pa e dit, a është e sakt, nuk është mirë. Sokollë, merë me i poste që të më nërhije të arës që aty të pështetë në pak. O, po, hajde. Zembre, po qysh nuk nërëshove kormor e burë. Po ma shumë po mëdhimet Ramadani që ka bo mosh e jutja. Po nejse, gjithë kush bën ato që jam ermenja që është me e mija. Kom pas bo bemër e gjemës me ta shkelo burin, kur veç qare s'kam sa të pa ardhë me t'i thonë një, dy, tri fjallë. Që më vjen puna me shkua pete azemi.
Sikur si shë kujtu. Kom pas bobej që s'kam jashke lëburin ma. Po nejse, është interesi jamaj. Pem shelin jo një sy. Azem? Të nga tjetë Azem. Të ti ja kom sy. Besa, edhe unë të ti ja kom sy. Po ti pse jo të baci po të unë? Se me ty po kom punë. Po ma mërmenja fort për di për çka. Ma ardhë me thonë që s'ki faj edhe nuk i dorë në atë punë. O Azem. Kallë të mërë burë diqka pak ma shumë se s'jem të të mërë vesh kur gjo. E di, o gjem, e di. Se ty saher nuk të pëlqen diçka, ti nuk merr vesh. O Azem, kallëzëm bre burë që ka është puna. Gjem, qka ta nëzu një udhën baci që dashte me vra? Qysh? Pasha zëtën, nuk din gjo gjema për kitë punë. O gjem, jam suune me fjallë tua dhe me bete tua. Beso burë. Që nuk din gjo gjema për kitë punë. Po hajde, hajde unë gjem një 5 minuta që tu, edhe e zëmë ka një dohan, e bojmë lavë si dy burat pjekun. Jo, besa gjem nuk po unë gjem heq. Vesh adin ti mu me më kalzu shka ka lypë Ramadoni me pushkën tonë në përmal. Ramadoni? Po bash Ramadoni. Krejt që ka di me të kalzu për kitë punë është që unë e ja kom dhonë beqës pushken me qunë milici me dërzu. Edhe ja kom hjek fishekt. Krejt që ta e di me të kalzu për këtë punë. Ma shumë zdi kur gjonë. Nga gjimë. Dikush e ka gjuë dhe ka plagos botin malë. E krejt udhë, po mbinë të ti edhe të Ramadani. Edhe njëherë po të thëmë. Që gjema nuk din kur gjonë për këtë punë. Muj me të bo bejë. Në kanon e në Kur'an. Ane, e për s'ka kje të orë të one, pra? Kja është të orë për një farë pune, po nejse. Nejse leja to. Ama nga që ka po thëmë. Për kitë punën e pushkes, ka mu interesu dhe shpet ka me ta qitë një gjevap. Nga gjim. Edhe pse ty kur nuk në dzinë të besë, sot po du me të besu që nuk e ditë kur gjonë. Veç majën men mirë, bani e dulë që ti ki gjesht në këtë punë. Për ta e besën e Zotit, ose ti, ose unë. E kujtohë mirë pra, ditën e mirë e bashkë. Eva, ka na dulë kjo farë punë tashë. Qe ka i këte malo? Kujna po është kjo shpia sa dike? Këto janë shpia të bereshve. Këto dyrt këtu janë tahirit, vlavt mal. A, quosëm za tahira. Aj po është bura mira. Vratit e senazat. Nuk po allakatim ta shpia. A bën me dit, pse nuk po allakat tu? Kjo po është puna jemja sa dike. Unë po jam shef këtu glavni. Qka po thëm unë, këtu po bojna. Hajde, sakti. Hajde, idemo.
Opus. Kako? Imamo naređenja me halakat. Hajde, hajde momci. Sadik, çkao si gjithke halakom? Qam ke orë në borë me gjithke kalablak? Urni është urdhën. Bollë ke na prit. Ti nuk e përgjith. Sadik, kum kalzu që nuk kam orme. Dosta previše. Kush po të vetë ju aki ajo? Djem, mos leni ven kun pak qyrë. Sadik, kush është këtë ashtë? Kjo është shef i ri i milicis. Ja sa Milan, unë jam ta shef këtu. Ma e men mirë, nuk kam e lanë me pa dilin me sy, kretë në prijatelat e Jugoslavis. Ajde, momci. E, bre, po i mërzim ko ka hema za ma keq. Quti, bre, mali. Sahet, shko me rëpushke në tje ku kem shef. E mos në lëdhë as neve, as vetën. Se nuk e kem njetë me dalë pe i këtujt për e gjithë. Sadik, të kum kalzu, sa herë ju mardhë, që nuk kam pushkë. Edhe nuk kam pushkë blëbur. Shko bere pushken, po të thëmë ma mirë, se po më dhimesh. Nuk gjetëm kur gjo. Jo, s'po dhimet heq. Momci, ajde, lidhja dur ti. Mëra më së mërë në qofë, mëre. Së mërë në qofë. Nalë se ti kalzoj familjes. A kaki familja, bre? Ajde, deci. A jete, më ti nuk e nga bolla bashkë? Po shpend kur me bollaf. Njerë diri së ora atë unë pa këtë, e ti ta në sonë shëjër, ta shumë ka tonë me këtë organizime. A ka në esen trej ka ti? Qka ka me pos trej? Po, na i djojla, na i dashni ja. A i shpend, po me pos diçka, unë të kalzoj ose ty, ose honës? Jo, vëlla mu më së më kalzo se më vjen kë gja mërzi. Kalzej honës, a jëmë kalzën. Ban hajgare ti ban. Po te hajgare po baj. Dedin që ty t'kam edhe mutër edhe non. Kërka nuk du me po ma mirë se ty. E shpend, sa shumë du edhe në ty. Po shpend. Po të shot që po mënu është me kish, po diçka është të mënu. Sëtë këshin halakot milicia në të mahollën poshtë. E, thanë që e këshin marë sahitin. Po, a, po të i kanë me ardhe dhe të na? Mërë të na le dvinë, po tash e kam halin se kam me të dhe 3 dit me moj takimin me 3. Kam ardhe dhe ustaj. Shodha në shkon mire, nuk në shpjo në najkosh? Jo, për se besoj, krejt të unë t'jan. Vjen edhe me isa Aferdita. Kosh? Aferdita e halës. Edhe aje po bashkuhet në organizat. U sa mirë po bajka, më ka marrë molli shumë e po. Kena me shku krejt bashkë. I shalla në aprin e mora. I shalla shpend. Zënon, qa bune sot? Allah, dhe punë, si të shpijes moj, qëta shë hungja, që, thashtë po shëj pak. Po, a di qka një vase? Ishin himëre milicija rënë këtë unit. Shëqërte na nuk vinë korë. Që tash një e ma shëqërë si po gëzosh pak. A din pëse? Spi a din t'i vletën burit tënë. Më i meqëm jo. Sa të moj kinxha e t'i këshyri punë të minja, kur s'kish ka motu. Qërë i këta në perisht, kush jem na. E për që ta s'kom qef kurë me i po, heq. Pa i mëre njëri, ty po doke që je mirë e i rahatë. Veq unë gjumë, në gjumë, s'po muj me bo prej mërzis. I shola, s'ki tjetër mërzi. E qka të mirin paske? Pa i si nana të ma, gjithë me kasa vetë.
e vladi po të hanka imrin. Taj, bre. Qka po ma përmen ma 100 hertë këmë thonë të japet? Nuk i kem një, o zënon, po i kem dy. Qërë këqërë, se? Qka pas ka kristash? Jo, bre, nuk di kur gjë, po po thonë botë edhe kje sahora, e mos të këshmi posë që ati dhëne me azemin, ish ardhë hana, ish mi shkue. Ka dole se jetu i mos jelë si me rrëllë ati, a mas jetu i ditë najsenës mu më ka të zanë mu. Paj po menoj nesra martot edhe kjo, ti tanë dite nuk po je kësajde, më në metë nga krejt e vetën. Këshyre ka i qënë menë, shka për mërzit mërë vetën me këtu senë pa nevoj, ka vakta e punë. Halo, sa feju kje, shko në qërë e kujqën me. A di shka? Po dalë dhe në qajtorën. Qe, apo e she, fjallë të mija. Aji... Nesër mrama është takimi me tri të kësojane, shpendi që ka thonë. Heq nuk po di që ka mi thonë babës. Në është edhe nuk vënohet, mi thonë Ajsan. Erdh. Bob? Ja, ja, qika jam. Mosën shko bema dhe uj. Hajt si jam nështu. Qka ki, Bob? Kushe kish plagos Tahirin e Bereshve në malë? Jo i shala bacin Tahir. Kusht kalzaj ty, qysh? Kalzaj Azemi. Edhe qka është maskeqi. Po dyshëshin si unë e kom gjesht këtë punu. I shala jo, Bob. Po jo, bre, Bob, po qëfar ti? Po histori e gotë është kemë të kalzu, po... A di qka? Po shkojnë qajturet e Bejsha, aty marrë rash di qka ma shumë. Po, Bob, deshta me të vetë dhe të qka? Aji, sa dhe gjitha? Ko vakt, preta e farpume. Hajde ditën e mirë. Dritë, qka pa gjitha se nisha pimrena, so erdë me njëherë shkoj? Qajtorët e beqa shkoj. Po, ma si bota me vetë dhe të qka? Fort po ma merë menja që ja kena nisë me e kuptu një nga tjetërën. Kalëzëm se nështë ta mëjmet një muna, Ajsan. Po, kështu nuk është kur gjom shëft, po kam qef i kalëzu babës gjithë shka. Qka dë koftë kalëzëm, se edhe vetë jëmë koneri. E di që ti më nëshë mja mush me në babës. Edhe pse, ajko nuk më ka nëllë kërkon, prej kur jam kone vogël. Kalëzëm, falë shlirë me mu. Nesër mrama, kena më mbjetë të dëshoqe, bashkë me besën e bacit zënon. E tani, ka të këthejum, po ta qef më nëllë të besa me flejt. Aji, punë e kolajt është kjo. Hajtë se folio në babën tonë, kismet. Ani ma si pas keme shku me besën. Po me besën? Të kalzova dhe ty, thash, me ditë dhe ty. A për shedrit, kur dhe njëri, sot leta janë punët. Veç edhe diçka, besës rej gati sa të munesh. Pse? Se që ashtë është puna. Hajtë se e mërë vesh. U beqë! Beqë! Hej, mashallah, hej. O, hajde, Dan, hajde. Ku je, mëre? Hupe që ditën? Një bërë si jëmë hupe po peqë, po... Vjeshtën du të me shtimra në dikosh, jëmë konë të punu. Te vëlloj me eqëm. Pështë dhe pejgurve të më linjet e... Gjykymat e shoj, type një për sopti. O, Allahi, e vesh të rrit drejt, o, Dan. Se po të dhonë këj mundi, zën. O, që besë. A një drejt. Ti drejta?
Allah i le dan. Apo shkret ke mirë pu shkazimes. Valla vlepeq, nuk len sen pa mor vesh. Me shypen pas ke për cil, po? Po t'kon kalzua, Dan, nuk i pështë të beqës kur gjo. E kish pos një fishek mrena. Jo thosh, hajtë të provoj që të me gju i shaje. Një farë lisi që të. A një arruke? Jo ty be ma u që syne. Pës jam e një pushe, so beq. A për hu, a me hu t'i thej brit. Ja Allah, edi, Dan. Shën kur gjejtë rjetë. Nejse, mos e bëtë modhe këtë pun beq. Su një edhe me pini qaj, po t'i si se njerë bazë ma hu për vaktin. Që po t'a qesë? Dan, pa pare nuk ka qaj. Oh, beteri keq. Le, hi shumë s'ma qëtë se i kam edhe dhe punë e vima vëndëni. Ani, haj qu, qu shko përë. Erdita për mbledhen me trit. Po nesër kismet. A jina gati me krejt qka na duhet? Sokal, ti dile falë edhe një herë me këta djemë të katunit. Po shpend, u kry. Ti a jete full me këto qikat e mahalës. Po po, Besa dhe Drita e din, i ka kalzu Hana. Edhe diçka, për sigurinë e krejtve, veni ku këna me mojt takimin, mohet sekret dhe i pak sahat para se mi fillu. Hajde tash, se cëllimet e tyra drejta. Gjo nërvësët. Mos hajdu me se anazim, se aj. Besa më rebeqë. Po më duke të kishu mirë në nazim. Pa përshva kia, fële madhe. A i zëtni. O beqë. Me të vetë diqka. Falë zëtni. Kush ka mujt me kon që e ka plakus Tahirin e Bereshve në marë? Qysh? Valoj, zotni, unë që ta shpejt e pëni, sen nuk di për këtë pun. Edhe ti qka? Hajde. Qysh u bo pushka jam pafshi? Unë e jakon pas jek fyshekt. Pajs. Po di bre. Zëtni, vallohi, s'po di asën ku zhjom për, asë për këtë punë. E që shu bon, më u po Ramadoni me pushë këtem, në përkatun. O, zëtni, unë ja këmë dhonë Ramadonit me që pushën, se po të apilët më shtiri këtun që e të ure. E i thash Ramadanit, mërë që pushkej. Po, muk ma mërmenja zëtni, që... Fatime! O, Sokol! Falë ta herë! A këqyrë një bre ku me ta zemi, a u këthy? O, vesa s'ka hi këtë, o ta herë, se e posh ma heret e dytë kur hini në borë. E, u ka ka bom një që ka këthy, shashra zotën,
Mi unë zhe gjaku ati ku me di qka ban. Pasha zotën më rebac, ma mujt me dit kusht ka gjujt, unë e di qka i kisha bo. A zhe mu bo mirë që u ktheve se kod gjamara ki mu bo. Po unë e mirë jam bre, mirë jam, dhe në kitë farë pune. Shqyr që je mirë po... A mu erdha Azan? Po erdha ka dalë bre Fatime, po i vallahi ma mirë mës me dalë heç kërkun. Pse? Qka paska kristash? Atë ma halën pushtë, e këshin halakat, milicia pifti e këshin bo. Edhe sahitin e këshin marrë dhe këshin qunë stanis milicis. Ma bre? Po që besa? Që besa atë ditë kur uzateta me ta ka u ktheva për sherifi, e pat lafë. Më karatha e që metin qafë, jenë ka malypin pushkën. A Sadiku, a? Sadiku po. Po e këshin prua dhe një farë komandon të tritë milicis. Milan po i thejshin. Qyq. Edhe maj zi sa i zëroni, thanish. Po i këta jenë si fare e dreqit. Kur që jenë hupë fare nuk ka? Hej, zuti, vrofës, jo, rabi. Nja jam ka që ditë. Qysh nuk ja paska njësë të nama s'pari. He, mërë bacë. Besa me t'kallëzu seri. Kishin pasar deri të dyrë tua, po nuk kanë hi. A thomërë qka paska bova ki jeshtus? He, bashkë qaj Miloni, kur ka ndosht me hi mrena, ju ka thonë, hajde largonu e mësini këto. Qëq. E, fshë që është zoti që s'ka kanë hi mërë mrena, edhe ti me varë në tropë. He, mëj gru. A i shqyqyr po thu, po dardha ka bisht për mas. Azem, diçka e madhe ka me kris, majen men, që nuk na kanë halakat neve. Valla mon, ma shumë nuk dive që shqyqyr zoti që s'ko kanë hinë mrena. Taher, po shkoj për ta bikë mishën me ndru mas jera dhe azemi. Jo, jo, lej, sa t'vje sokoli. Ani, që shdush? Po përshkoj në promrana për kryjt do pun. Hajtë shko, hajtë. Azem. Falë batë. Du me të vetë dhe diqka. Falë batë. Qka është një farë punë e këty në thmive tonë? Që do ditë ven i ven nuk është të në tonë. Je mërë batë. Janë tu përgadit për këto protestat e mëllau që kanë më bo. E nësër promna, e kanë një mbledhje shumë të rëndësishme. Aha. E kush është kryesor kënej pejneve? E kush ka me konë tjetër o batë? Djemë të unë, raja junë, gjaku junë. E ju që ma fladit e zemrën, bre. A zemë. Sot për marvesh se dita e madhe nuk është largë. Po, patë. Nderum vlozën dhe motra. Faleminderit që ju keni përgjigjë ftesës sonë për me u bashkangjit në levizje. Faleminderit edhe që keni ardhë sonë të këtu në këtë mbledhje, ku do të bëhet pranimi antarëve të ri. Tash, fjallën e apostohut, i cili është udhëhecës i grupit tonë, edhe antar i kryesisë së Lëvizjes Revolucionare për Bashkimin e Shqiptarëve. Faleminderit Shpend. Rini e nderuar, jemi sonte këtu bashkë, sepse na ka thirrë Zoti i Adhëzuar. Na kanë bashku vuajtjet e popullit tonë nëpër shekuj. Na ka bashku loti dhe gjaku i dhirdhën i njerëzve të pafajshëm. Na ka bashku dëshira dhe vullneti që popullin tur me pa aty ku e meriton. Na nuk duam asgjë më shumë se sa që na takon. Na duam që gjuha jonë të jetë gjuhë zyrtare në Kosovë. Të lejohet arsimi i lartë, pra hapja e universitetit në gjuhën Shqipe. Të lejohet përdorimi i flamurit tonë kombëtar, si dhe bashkimi me nën Shqipërinë. Pra, dashur rini, këto janë kërkesat tona. Ditët në vazhdim
do t'jenë ditë të mëdhaja për kombin tunë. Rrugët dhe qytetet e Kosovës do t'jenë të mbushura plot me njerëz të cilët ja dojnë të mirën këtë veni, por ja dojnë të mirën kombin tunë. Edhe ne bashkë me juve, para u tremsyri, do t'jemi atu, sepse e drejta është në onën tunë. Shpend. Usta. Këtë flamur e kena amanet pe shoku tante idealit, mësusit. Ja ka jep babës tem, Azemit, pa kohë para se me uvro. E, mësusi. Mësus, që shënë punët? Nuk janë keqë usta. Edhe pse letë nuk po e kemi, shpionat po janë gjithë konë. Duhet me vepru me shumë kujdes. Po, para 3 dite ishin kongë këshin lip të shkolla, me më arrestu, po për fatë mirë, nuk qëllova ato dhe pështova. E njerë për njerë këthimi jam shkollë është i pa mundur. A ke kontaktu me shumë këtjerë? Po, edhe ata më kanë sugjeru me qëndru në legalitet të plotë. Bazën ku kemi qëndru e din, janë shumë njerët sigurët. Po, bre, po, sta, po. Kanë me mungu në zonësat, pes ta ko me mungu dhe shkolla. Por ideali për të cilin jemi betu, është maj malë se kretë këtu. Besa besë është maj malë se vetë jetë jam. Po, mësus, ashtu ashtë. Këtë letër dhe këtë flamur, rrujë sësit e balit. Kemi dërzu të shokut për e tani molit. Pra dhe njerë kujdes, është lista me kretë emrat të shokut tonë. Ripa me rakusta, përgjizje me jetën tamë. Ky është pra takimi i fundit me mësusin. Lavdi jetës dhe veprës e ti. Tani pra do të bëjmë betimin para flamurit. Hymnin e flamurit do të këndoj Afrodita, e cila është mbes e Taher dhe Azem Berishës. Yeah.
Betohem. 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 Thank you.